Hajde. Ama ben sana bravo. Ecefoniu. Hajde hajde hajde. Jo hajde. Çeka çeka. To janë piksela. Piksela. Janë piksela. Piksel. Janë piksela. Kujdes me çka gisht një tregë. Raft të pikselin që s'po e rregullon pikselin. Ule pak Florit ideal. Mua më ngjan me një flamur amerikan. Po të jashtë prej projekcionin nga këtu. Po të jetë në Amerikë në zemër. Po tjetër, kam apliku kështë disa herë për lotarisë ka dash. E gjitha të. We love America. Yes. We love Kamala Harris and Donald Trump. Fitof më i miri. Ajde lini ato ti. Që simi nga ta në që flasim pa u përzjedhjet. Me qera fjalla kjo është i këngë amerikane e njohur. Okej. Po pse zgjat me këngën më burrat e tjetrën? Kam kam ton shoqet mbrëmë, merre më im. Sa më burr. Jan ato a ke buk me na dhon, a ke pishtë, jan ato. Sa ka deti ujerone, aq ka shtëpia të tradicionale amerikane. Po vetëm country, country. Country, vëgjë. Ike kënga Massachusetts. Jo. Boston Uster. Massachusetts. Uster, Boston Uster. Apo jo, ato kanë ujtë pe dardë dhe pe korqe. Kanë këngë të tjera. Stop! Provim të dyja, shpejtë është i qoni këtu. Qoni të dyja. Ajde, se në këni të gjeni balirin. E, mos a them për e rëty të dyja. Ajde, Greta, ajde, Gazaz. Qo! Po fal. Çoni moj. Po na keni thënë që jeni balerina mi. Nuk di ta kërcesh. Ha? Ju na keni thënë që jeni balerina. Një sekond. Po fal. Se keni hallin me ne, e keni me ato të shtëpisë ju thonë, moj ne ju çuam 4 vjet shkollë. Po. Nuk dini me kërcy këtë? Mars. Marsi. Ha? E ke harru po, se. Okej. Okay. Veçi vallën e tropojës, veçi çoni. Çoni të dyja ke. Këta e bëjë dhe unë e burë, da pak shuaj bëjë dhe unë këta, ja. Për asysh, në CV-në tyre, shkruajten. Shkollë balet. 8 vjetë balerin njona, 16 tjetra. Me pjesmarit të ndyshën në përkompeticione. Kompeticione. E hongrëm, ne. Deri ke balëshoj të atër në Rusie. Dhumë CV-në e thangë. Edhe që të mbyllim të pjesën e parë muzikore, du që ka të kongën time. Tarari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 r
Isoj e kërcej, si tropojanë dhe isoj. Isoj e Zysha e balenit e tyre kështu. O, që në gjeti, që në gjeti. Iro, në... Jo, se Marsi, më falë, Greta në tha që, o, oh, unë kam qenë në gardë për këtë Lea Michi në Itali. Mërë vaga bom. Po pra ne, po pra ne s'pas kënë mërë të ato mi mome. U, pu, pu, mi mome. Atere, mi më brëma dhe përshëndetit, mi se vini sotë në sotë në glanë. Hajë, mi më brëma shqipa. How are you? Amin. Ska, do vdese, do mgelin pishmong të dy njo. A ju ka ndodhur një të shkoni në shkollë me dhi? Marso, Grete, pse... Po të shkoni me dhi në mal? Jo, pse nuk... A? Oh. Më falj, më falj. La, se ka... Edhe jer, të shkosh me dhi në fush, me dhi në mal, nuk është mëse normal. Ti në shtirë. Unë kam një shokën tim? Ska gjëtë kejtë, do të është pa shpenzime. Ah, po janë me shpenzime, se do blesh 200 dhi. Kusht i blesh dhit? Apo të të bini ty në dhurat? Hajde, mene, hajde, për dhe unë budalaj me këfëll. Me hangër të martja. I shoku im, në kamës ka shku në shkollë me dhi. I la aty kë. I se kanë. I se kanë. E këshu jeni jo. I la kjo borri, ndërkohë që ju futë botë mësim. E kullosin dhi kjo borri. Vajti me dhi në shkollë, ose me dhi të në shkollë. Mori i dhi të bagëtinë e vajti në shkollë. Si drejgjën të them. Qoj dhi të në shkollë. Jo, jo, qoj vese dhi. E qua dhi të në shkollë. A ti t'ja ka hongër dhia libra, po që rëndësika. Dhe shpreja, ti ka ngrën dhia libra. Po, jararararinë në në.
tara, ja te keke. Ja ku i keni ju goca bukuroshe, do të them bukuroshe. Jo, ha çik të bat po nese. Më fal, po kush? Niko Hoxha në Valias. Po kush e ka vuat barkë u borri shkollës, më fal. Çish kjo shkollë me bar? Pra? Edhe shiko dhia dhi metet. Po nëse vë bar do vi dopa. Nuk ka bar, ato pemë plak gjethet. E pa kjo puxha. Edhe po preku dhia. Po preku dhia. Po të vajza shprehen të shkosh me dhi në mal. A? Që ti merr dhit dhe shkon në? Po. Çoban në mal. Po. Bravo Greta. Që mora për pjet. Va. Se e kishe keq kuptu komplet Greta. A? Si jo. Si jo. E kena të registru me mimom, je live. Je live si qarë. Si jo. Si që po ti dhe është pa shpenzime. Me demekti me nove për këto loj dhishë. La kapra. La kapreze. Mordash. Mi e që skërcege, po gjeke dhe bugjarda. Po pse, pse nga gënjeu e hongrëm. Atere, shi gjë interesante e bugur. Do thonë ju andodhën dhe në tjera. Pa qatë duhet të ju këtë datë për plek, për shi punë të tuja. Se kjo është më në lejme është për para ne. Andodhë kjo gjonë Itali, andodhë kjo gjonë Francë. Ti në la punë dhe juja. Po falë, këto fmi, bëjnë biologi, thos dhuja. Dhia, hapë dritarë, ajo është dhia. A faqa të lafimet. Lopa. Që ka pa të gjithë. A ty do gjej lopën, do gjej Ketrin. Ketrin lene se ka shu po, lopën po. Una margarita. Zysh ti është lopa, hape ditë të ditë të zysh a jagu. A faqa të jafi. Dhia me madhe, tre ditë zhja. Jo, jo, dhia ro, 10-15 vjetë plak, zhja tre ditë e punë. Ore, sa ti iki bari, do iki në dhitë, iku e punë. Se ta shi e kanë mjellë tri për sezonë e risi duke, ta? Në, gju, se problemi është këtu. Se si ky shoku im që shkon shkollë, ka tre katë që kanë dhije aty. Se mos e morë dhe dhijnë time, jo po të morë dhe dhijnë time, jo po kështu njoni ka dele, njoni ka qingja, e shu? Regula shesh. E, të marë shot gjeqen. E, në qëravë, qëndroni aty. 067-220-88-88 dhe nënconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejt. Sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Bravo, vajza, bravo. Oke. Te vendi juaj, po. Atëherë jemi në fshatin tam Çerraf, të Pogradecit. Familja Muçllar. Fakt që të bëjmë një parashtrim, problemet e pronave këtu në Shqipëri janë më të tmerrshme për mendimin tim, aq sa një. Shqipërinë mirë dhe pak të tjerat. Unë jam i bindur që në gjithë rrugën e qumshtit probleme si ka Shqipëria nuk ka. Absolutisht, absolutisht, më thonë në kam marsian, nuk e se zihen me Jupiter asi. Rruga e qumshtit. Ka shumë sa zihemi ne. Komshiu me komshin. Kemi treguar vllai me motrën, vllai me vllain, motra me motrën, nona me fëmijët, fëmijët kanë qitë nona për jashtë, për pronën. Pra një marrin shoqërore të mërshme absurde. Fat keq edhe me viktima. Për fat keq, shumë viktima. Po, pra një, më thënë, njëriu me top, vranë në vlajnë e mato grutëp, se lëvizi i meter gardë në këllun që a ishën e do. Se kisë të qitur histori... lopën të kulostë në... E ba. Dhe sigurisht gjitha kjo të shmënduri, shëqërore e jona, për shkak të 7500 njëshave absurd, për shkak të problemet të mlajnë e hipotekë, sot kadastra, për shkak të abuzimeve, vjedhjeve, mashtrimeve, deformimeve... Kontarja e tokave në këtë formë, dhe pa rrugë, pa servitut, pa zi, jo dhjesht ndaj tokën, për ku të kaloj pra? Për do kaloj të kuni dhe tuj do kalosh. Atere, dhe gjitha kjo përthoja marzi, perceptohet në një fund të të mërshëm në gjithë të skem, pronash, tek dita e një gjenazë. Do t'ikin gjithë një dit nga kjo dynja, nga kjo botë. Të gjithë do kemi nevojt për cithin për në banesin e fundit, lumë ma i që ka i rrugë që do t'ja majnë gjenazën argivolin mirë. Sepse në familjen që do flasim ja kanë ngritë në përmure, në përcepa. Po, jo më ai që ka ca kushuni të fortë që po, të ngrenë në përmure. Po, edhe mund të lënë aty, kupton apo jo, kujtjon. Kjo është historia në fakt e dy familjeve që kanë se disa vite, mund të ketë çerrava 150 vjet, po aq kanë aty që janë komshi me njëri tjetrin. Kan punuar në të njëjtën kooperativ bashk. Kan vjedh mistra e speca e domata e moll në për kooperativ gjithë së bashk. Kur kanë pas nevojë besë kanë ndihmuar njëri tjetrin atko, e çako më pas. Hyni kjo pronën mes u shkatarru gjithë shka. E ndarë në këtë formë të shëmtuar. Shëmtuar, pa tjetër. Pa me që do të qikoni, të rgohet që aty ka një servitut, ka një rrugë që lidhë familjet majtas djatas. Në më fare, njëri nga komshit vendosi që përveç një deri që kishe këshu ansore, që nuk blokot e rrugën, të bëndë edhe një përbal që blokoj tashmë rrugën. Dhe rruga e mbetur, nga muri një shtëpije tjetër, me këtë që ka zënë rrugë për të vajtër kështëpija këj që ankot,
është 40 cm. Unë skaloj dot për shkak. Ti i vje ona, po dhe unë jo se më keq. Unë jo, më, jo, na, jo, jo larg qof kur të vdes, po dhe për shkupër divizion nuk shkoj dot. Jo, jo, do të dalim për jashtë ato. Kaq më po them kaq. Kaq është. Hapi i parë. Nuk mund të besonim se zonja Elivert, një grua e vuajtur në jetë, do të përlotej kaq shumë kur e takua. Mi, qetëso të lutem, qetëso, se nuk kemi ardhur këtu për të hapur plagët, lutem. E kuptoj shqetësimin dhe na vjen shumë keq. Sa nuk bëte sa. Më e pabesueshme do të ishte përballja me fqinjen e saj, e cila shprehu mallkimet më të rënda për fqinjen e ndjer, dhe e gjitha vetëm për një konflikt rruge. Jo mi mure, të mbi që ati, ati e të litë një litare të amerni, s'ka të drejt në unë. Të meni të ndirin, thua të meni të... Prej shumë vitesh, familja Muçllari në fshatin Çerradh të bashkisë të Pogradecit, përdor këtë rrugicën këtu të ngusht, si që një duke e parë, për të kryer nevojat e tyren. Kur duhet të dalin dhe të futen sërish në banes, ata kanë si të vetë me mundësi këtë rrugicë të ngusht. Por përse? Përse ndodhë kështu? Sa vite keni që e përdojnë i këtë ngushticën? Për që atere shka mund, po ishte shama shelo atere shka. S'kishte e shpi, asë një, vetëm kjo kishte ardu, kjo familje kishte bërë shpi. Pra po më thua që gjenit mënyrat të tjera për të kaluar? E, iknim në, ishte po, shti iknim. Edhe këtu dilnje unë, dilnje këtu. Se këtu e kishim ne, po ishte qik me i djarë. Tani, ne shojmë aty një mur që është ndërtuar, që ka ndërtuar fqinjë. Apo jo? Si e ka ndërtuar? Pretendoni që e ka të palishëm, si? Ande nuk e di unë bashkia e bje dhe. Të zma hapi bashkia, po let ma japi në nga të doj, që a i kemi bërë neve, kësa që me rje, që a i kemi bërë bashkis neve. Ne jemi punëtohur shata, ne s'kemi të hanë, t'jemi të pasur atë, unë s'kam blek të bu, unë tashim me zimora pesionin e burën, unë di, që a të bëj, nusë jam mërë, dyse në një. Ja ta që dojnë fëmit, me arë 59. Nuk dua të le djallën me shetë, edhe këte është ajo rruga. Ku e kërkoni rrugën, ku, në qëfar pozicionit të shpis? Burri e kërkoni. E kërkoni atje, gjithmonë, apo mund të gjenë në një mënyrë tjetër? Po e të gjenë një mënyrë tjetër bashkia. Po mirë më, një pyetje kam për këto krye pleqt, se krye pleqt ishin për të marë mëndë. Kur i ndatë të toka, janë dy parcela kështu. Nuk i hoqet i resht misër kësaj dhe kësaj që të bënit i rrugë katundi. Rruga katundit është 2 metra. Një resht misër njërës, një resht misër tjetërës që të ketë rrugë. E i ka nda kështu të falë për shprejnë dhe... Kështë problemi pra që këtu ndanë parcela 16 fraksion A, Sajmir Kodra, cepem cep kanalit! Jo pra jo. Se dhe bota i ka nda pronat... Një resht misër është, një resht misër. 16 fraksion njëshi, ke 2-2 lymë, po do përdorë është 1.8, se 0-2 lymë janë servitut për ty, apo për tjetëri. Po t'japi gjysë me njoni, gjysë për tjetëri, dhe një rrugë katundi. Që të mos e zjasim, më thënë, këto pamje, që duat i ndajt anime ju, këtu shikojnë në transmitim se për shkak të privacy-së, apo sensitivitetit dhe qaj quat në Shqipë, ku di unë të gjithë miku menja, nuk do t'i të shikojnë, do të shikojnë këtu se si të kalon i zoti i shtëpisë që nuk e zgjidhi dot të problem. Ka humbur jetën para pak po, ditësh. I ka humbur dhe djali jetën vajzës, kësaj zonjës, dhe ka peng. Dhe është për të pas peng në fakt. Tashi nuk po hyse është faji i njërit apo i tjetrit, por familja që ankohet është e para në gjithë këtë lloj toke, kooperative apo çfarë është në fshat atje. Erdhën të tjerët, njëoni ne, njëoni a ne. Mos me të kalu traktori. Fal tash se edhe ja? O familja në krah. Por çaj do dy porta më zonë, e ke një shumë dur. I çik në kënd po ta kthesh atë tjetër. Ka hy, o Gentian. Ka hy shejtoni aty në atë mes ato hedh vadhe knogjet. Me sherrin me njëri tjetrin e më e i thot dhe dëgjoni tash komshia thot të kaloj militar ta lidhin atje, atje ta kaloj militar arkivolin çunatë si Marinca. Po më po do bëj tip line ato për të kaluar arkivolin. Ka hy shejtoni aty në atë mes tash i hedh vadhe aty knogjet në çerrav ke këto dy familje. Ndijeni pak. Indieri, krye familjari u nda nga jeta vetëm pak kohë më parë dhe ajo përcot dorë më dorë për të shkuar deri në banesën e fundit. Me vete mori problemin e pronave padyshim, e fatkesisht pa arritur që t'ia zgjidh këtë konflikt familjes.
duke kërkuar ndjes për transmitimin e këtyre pamjeve. Kjo ishte e vetmja mundësi për të dëshmuar se si në një moment kaq të vështirë, njeriut në vendin ton, në vitin 2024, duhet përcillet pikërisht kështu. Kjo familje ka humbur njerëz të tjerë të dashur fatkesisht, dhe po në të tillë mënyrë janë përcjell edhe ata. Mungesa e rrugës për këta njerëz ka sjell shqetësime me të vërtet madhore. Ngulin këmbë se fqinja ka ndërtuar padrejtisht murin, duke sjell edhe ngushtimin e rrugës. E nga ana tjetër, fqinjët, siç do ta dëgjoni më tej, thonë se kanë vepruar brenda ligjit, edhe nuk e shohin fare të arsyeshme të zhvendosen pak metra më tej. Po vjen keq, por fjalë, ma bën nëna, babaj na vdiq, po ti na jep një rrugë tjetër se do na i vrasim babin. Me gjithë atë zonjë, janë gjëra që ne shprehim atë keqardhjen tonë që ka ndodhur, por duket sikur, të lutem qetëso, duket sikur më tepër ju jeni ndikuar nga ky konflikti i mungesës së rrugës, pra shpeshherë ju konfliktoni edhe me fqinjët aty. Me rrugën ti kënd të burrim, i thoshte. Unë vinte atje, si a jitnin, po e moja një personi i asaj që i dha certifikatën, i dha dhe rrugën, i tha Andrea, ja ku e ke rruga e shta tjetha, po nuk ta hap bashkia. Se unë të nga jeta bashorti, për shfar arsu? A je mori, gjesh, sa vdik, nga vin njerëzit nga tuneli, thoshte për këtë rrugën nga tuneli, tuneli nga Ligoja, si do t'a lë djallën, thoshte, si do t'a lë. Pra, edhe pse unë të nga jeta në një moment kaqë, kështu vetëm kështu bënte. Do më thani ngeli në mendje edhe kjo gjë? Vetëm rruga i ngeli. Do duke si situata absurde, miq, po. Por ma besoni që këto shpesherë kanë përfunduar në konflikte deri dhe me vdekje. Ja, këto konflikte, që shteti nuk shkon atje, si shtetë dhe thotë... Para 3 ditësh në Shkodër u qëlluan një persona për problem prëndësie, ishte këtë anabe. Në veprat e shkrivit, profesor Kodra, po. Thejen ato vriten, po. Në fund fare vjen po. Quhet e Deus Ex Machina. Ja, shkodër, tong, tong, ti majstas, ti djastas, dhe mbyllet vepra. Nuk e nes mbyllet vepra. Ja. Se kena vra Deus Ex Machina, atë që bën zgjidhjet. Zgjidhja është ligjore. Zgjidhja është dhe institucionale, por sigurisht ligjore. Shkon kryeplaku apo kryeplaka e fshatit. Është vërtet se më kujtua se nuk kam fal kryeplaka. Një grua të mençur në fshat, po vetëm kryepleq. Po s'ka më, se janë të bë punë të shtëpisë. Jo, se ne themi barazi gjinore e kështu. Një kryeplak, një shote galica, një. Shiko, familja shqiptare është ndame. Grua e bën këto punët nga tunë gjë, kurse burri merret me gjëra madhore. Me logjë kavaje. Merret për shembull me luftën në Izrael, merret me këto gjëra. Po, me zgjedhjet Kamala Harris, Trump etj. Vazhdimi. Kjo familje për herë zgjidhjen e këtij problemi e ka kërkuar në mënyrë ligjore nëpërmjet institucioneve, sipas tyre ato nuk kanë bërë asgjë. Ju nuk e keni idenë nga ana tjetër se në çfarë konflikti të ndezur janë ata me fqinjët e tyre. Ligjo, pronari i tokës i ka thënë merre ande vendin, siç e ka marrë ajo hyrja tjetër e kanë marrë këtë. Ku më thanë me, kush më thanë me? Këtu ka kaluar, kush më thanë me mos gënje? Të lutem shumë atë me, ik me shporru ti, jo unë, sa gënjin pale, më thanë, nga më thanë mua me, këtu ka kaluar murgu djallë, pas 15 vitve kalova burrin, këtu e kam kaluar dhe djallin, ishte veta i krepa, pas 15 vitve kalosh, po milet kaloj unë, këtu do kaloj, se këtu e kam rrugën. Jo mi mure, po mbi qati, ati e të lithni një litare të amerni, s'ka të drejt në unë. Të meni të ndjerin, thua të militarë? Po. Më vjen shumë keq që jeni në këtë konflikt. Jo, am se sa ka hequr kjo koskë, më ka futur 2 muaj, djem të muaja. Ja, sa ka hequr dhe unë kjo koskë me gjithë atë që vdiq, 4 të vdekur. Ti kërkon që të prish murin në fqinje i bie? Dëgjotan. Si e kërkon ti të drejtë? Ata let ma bashkia e ditë ma zidit të drejtën. Ku të dojnë letë ma hapi rrugën? Morëm shkas nga arkivoli që kalojnë bi. Unë nuk dua shërë. Ik të shërgjitë shko ande. Shërë jetinë, të dutem shumë ma me dorë mos më prekë. Moj e kam blirë angarin moj. Unë e hapë, atër e shë hapë një kudonje. Ishte shamashelo, kudonje hapë një rrugën. Ti e kishe portën atje. Si të thaj i bashkisë, ata, këte s'ke punë, vajte e bere, ma prishe këte, ma prishe këte, ma prishe murin, të angarit me. Ti e prishe, me kemë unë isha në fshatin tim. E kishe e mbulove që atërëshi, po unë e bleva me lejkun, kam paguar, ja ku i kam kartat. Nuk kur të dojlet ma japi, po me karta unë e kam këte o zonjë, me karta.
Dhe nuk ka zgjidhje që nuk ka. Është me letra, është me... Edhe pse ka pasur kështu tendenca për t'i pajtu, që të merren vesh. Jo, po ti e pesë si komunikoni me njëra tjetrën dy komshijet. Qen komshije aty, ëh? Zonjës janë larguar nga kjo jetë, bashorti djali. Thuaj se e vetme. Nuk e di se si është zonja tjetër, ajo që ka zënë rrugën, pa themi. Po mund të vinë një moment që do jenë të dyja vetëm, ëh? Do kenë nevojë për njëra tjetrën, po ja që nuk flasin. Sa të vi ambulanca në Çerrav nga Pogradeci, apo Flaka, apo Korrenti, apo gjë, aty kanë, nuk e kuptojnë dot të gjë. Shitoni më vllaka, hy shitoni dhe mbaroj kjo punë. Në fakt, institucionet, kreplaku, e një si histori e shpunduar disa herë, po, kush e zgjidhi atje? Kam më shqipin që të zgjidhet. Kryetari i bashkisë, në mbështetje me komisariatin e policisë, thotë gjysë metri t'i këne, gjysë metri t'i këne, dhe dzëk më, s'ka, sa toke që t'kemi marë, na, bën 200.000 lek, dhe t'i pagu junë, si sa i mirë kodra, kryetari i bashkisë po gradesit. Sa shpronësimi që t'i bësh, me që e pas ka pronë saj dhe mund të ketë, sa bot 200.000 lek, sa haqë bëtje, 600 lek metri, ja, kujtë unë që a bë, do t'ja pagu junë, për që s'ketë rrugë. Ajo ka nevoj, ajo ka nevoj për një metër e gjysë hapsirë për t'kalu si njëri, për t'kalu më kaqë, për t'kalu një pak kërë plakon. Ky absolutisht nuk është një konflikt i ri, madje është një konflikt shumë i hershëm që edhe vetë njësia që rravë, është në dieni totalisht të këtij problemi. Por çfarë zgjidhje ka dhënë kjo njësi ose institucionet për këtë rast? Po ky konflikt është i mbartur. Njësia ka ndërhyrë në marrëveshje midis palëve, nuk ka arritur qëllimin. Palët janë në konflikt me njëra tjetrën, rikthimet e trojeve janë bërë nga shteti, me shpërbënë e ish kooperativës bujqësore. Ishte çdo gjë hapur, rrugë pa rrugë mund të thuash. Duke bërë shteti rikthimin e pronave te kish pronarët, trojit, atëherë çdo gjë u ngushtua. Edhe i ndjeri Bekir nxori vetëm 300 metra trual, certifikat pronësie, ndërtesën e privatizoi nga ish kooperativa bujqësore. Rrugë për momentin nuk shprehem dot nga mund të dalë. Qytetarët pretendojnë se nga bashkia Pogradecit nuk është gjetur një zgjidhje, por në fakt çfarë do të na thuhet në këtë bashki e mësojmë tani. Gerondo Shafi, specialist. Ne kemi vajtur disa herë në teren me anë të kërkesës së palës që kërkonte rrugë për kalim. Dhe aty ne kemi verifikuar dhe dokumentacionin që ne zotrojmë, artën treguese të hipotekës që tregon që aty nuk ekziston një rrugë për kalim. Dhe kemi parë mundësitë alternative ku mund të kalojnë ndoshta mbi një tokë tjetër ose privat. Dhe do jemi të gatshëm që të shkojmë herë tjetër dhe të shikojmë çfarë zgjidhje mund të krijojmë që kjo familje të kalojë në rrugën. Dhe ne presim që të ketë një zgjidhje kjo situatë sepse nuk është gjendje e mirë për atë familje që mos ketë rrugë. Në tek e pamjet më zonja e shkret është detyruar të modifikojë dhe karrocën, të bëjë një karrocë të ngushtë dhe të gjatë që ta zëri aty. Slim fit karroca se çfarë të bëj. Atëra, me një dashamirësi shumë të madhe, i bëj thirrje kryetarit të bashkisë Pogradecit, që kam bindje që do t'i japi një zgjidhje, zoti Ilir Xhangolli, të kthej syt kjo problem. Në fakt janë në dieni të gjithë historisë, premtuan për një zgjidhje pasi folën me gazetarin që e kanë parë, kanë stërpar, po është një konflikt absurd, por tashmë ndoshta zgjidhja është me kompensim. Sa këtë rrugë do ta marrë shteti për servitut, se kur janë interesa publike, prishen pallate, prishen gjitha, se do kaloj rrugë, do kaloj hekurull, do bëhet kujtun çfarë do bëhet. Dhe ja japim lekët asaj zonjës, sa i bo, më shumë se 200.000 lek nuk i bo prona atje, apo 300.000 sa boka. Dhe ti japim zgjidhje. Dhe uroj që jo, po ti dhe sheta, në një gjenazë të ardhme, të kaloj që... Të dali me respekt, të dali si ç'duhet. Të dali si ç'duhet. Të dalin si duhet. Po të kaloj dhe ajo një karrocë me kash për lopën e veta, këtë unë, mos të kaloj këshu këtheje majtës, jullet, djatës, kesh dy qesë ndorë, aty s'kaloj dot. Aty s'kaloj dot këshu, gjënën, onës jo me dy qesë ndorë. Po nuk është vetëm Çerrava kështu, ëh. Se mendoni se është vetëm Çerrava dhe vajtim ne e gjetëm. Jo. Çerrava është tipikja. Është baza e një ekuacioni të tmerrshëm të pronave në këtë vend. Kështu është kudo. Gjithë Shqipëria. Ti mjet 400 rënj ulli nuk të zer rrugën xhaja thotë se këtu është toka ime. Ndërkohë që atë natë rrugë aty ka kalu xhaja, ke kalu ti që mollën ullin të bashk. Tu bën ti ullin më të mirë thotë xhaja, jo ti s'ke për të kaluar më këtu. E të ngjerin ullin pa punu, pa krasit, pa vadit, se s'do gjaja me 5 qunat e ti. Maroj kjo punë, gjaja! Ne thejemi këmëshit në Çerrav. E sa gjera tjera.
Hajde, kthehemi pas pak. 067-228-888-888 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Apo ju lumë, lumë si kësa herë asë një herë. Atere, ishte prëmte ajo ditë 23 shkurt 2023. Du, në shkurt të 2023-shit. Gati, sa i bje më një vit para? Jo, 10 muaj. 10 muaj. Jo më që 10 muaj, jo më shumë, një vit e gjysë para. Atere, më lejoni mua që të kujtoj që në këtë datë, 23 shkurt, kemi folur për Eda, që e kishte kjo, Mërkuri. Eda Mërkuri. Avokate në qytetin e Korçës. Pa. Kur të më zë, Dora Lek, tha, do t'japë. Si ishte kjo i sëri për ata që së kujtojnë dotë? Një gjagji kishte pas nevoj për avokate dhe kishte marrë... Kur t'i zëri Dora Lek atëherë. Atëherë, në 2023. Kishte marrë avokate Eda Mërkurin. Në bisede si për, jashtë ko problemeve noteriale, pagesave, gjyqe dhe pëtira, Eda Mërkuri thot, këndë një lek thot se më duhet. Dhe gjagji, që thot, po kam një 700.000 lek, sa ti mbaj në gjepë, tha, po t'i apë ty. Borgj, jashtë mardhënjeve noteriale për sëris. Pra puna i me bënkaq, na po t'ja plekët. Bërë punë, së mërë punë. Që më edhe mos të më humbasin. Pa bravo, ja dha gjagji. Bëndë një deklapatë dore, një kësusi letër bakalli, po ani kësaj. Që ishte avokatë, mund të përpilon të bukur, pasër mirë, po thot, unë Eda Mërkuri, i mora gjagji, si kishte emrin gjagji? Gjagji Nazmi Hasa. Gjagji Nazmiut, Nazmiut, 700.000 lekët vjetra, e do t'ja japë tjere tjere. Prit e s'ka Gjagji Nazmiu, prit e s'ka... Shiko, Gjagji prist e s'ka, para se t'vinde ke ne. Po, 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 ne ka në 23-shin, shkurt. Pa tjetër, pa tjetër. Gjagji kishte... Prit e s'ka, i vajtëm. Jo po që tine, po që jam unë, jo po tine, jo po unë. Si u kujtohet, ha? A, ju kujtua, e mira, pa ja përsërisim prapë. Ndigjeni. Në datën 23 shkurt 2023, Stop trajtoi denoncimin e Gjysht Nazmi Hasës, i cili i kishte dhënë 700.000 lekë të vjetra avokatës e tij Eda Mërkuri, e kjo e fundit e refuzonte që t'ia kthente. Le të rikujtojmë se çfarë u transmetua. Po ty e gjeti o Gjyshi të t'i merrte 700.000 lekë? Mua më gjeti. Ç'e bëj? Ç'i bëj tani? Me këtë njëri pata të bëjë unë. Unë e Damërkurin e mora për avokate, për dy qështje që do të më zita jo në me anë të gjukatës. Edhe më datën 14.12.22, më tha, po ke në një lekë për të më dhenë borësa, edhe unë i thash, po, i kam, sa ti mbajnë gjepë të japë ty, 70 re ose 700 të vjetra. Gjyshi, ta lexojmë tani një herë këtë letrën, se duhet të thënë që kjo është një letër bakalli, e thonë më ndryshë. Ka kursyer dhe lekët e notarisë. Sot në datë 14.12.2022, mora nga Nazmi Hasa 70.000 lekë të reja, borx, të cilat doja kthej sa më shpejt jetë e mundur. Firmos Eda Mërkuri, firmos Nazmi Hasa. Një me zëndash. Po mirë, të presa. Të presa. Një me zëndash. Po mirë, të presa. Qërë kishës? Unë të para lejnë më rarë. Në qovë se do vazhdosh, unë do të rasë policinë. Përse me erë dhe mua? Me erë dhe? Po, e pranoj. E pranoj, do t'ja kthej sa të kemë mundësi më shpejtë. Kur të më zërë Dora Lek? Të më zërë Dora Lek që të kemë punë edhe do t'ja këty. Kur të më zërë Dora Lekë, do t'i japë. Po dhe gjagjit djali i ri. Po, pa tjetër, figurë. Ta kërë sa të duash gjagjit. E, po gjagjit e shi. Djali i ri gjagjit. Gjagjit i ngota fleriri prej tërdite, sigur. Që duen ato 700.000 leka, sigur. Sot pas një viti e gjysë, tek ne, dhe ne i viti gjysë për pjegi para 3 vjetë, po themi. Ka zënë Dora Lekë. Ka që vështirë, ka që në koqë. E diti. Ma më pyeta, ma më Ma po mos e paragjyko. Nëse ka pasur në një krizë financiare. Ja, po se që të shqipa. 700.000 lek a japre, sigur se janë 700.000 leonë. Nuk i ka zënë Dora Lek. Morëm gjagjin telefon, për ta pyetur që e hongsh me shnet, me migje, me shoka të lek, me pension të marë. Dijini pak gjagjin. Ke
kaluar më shumë se një vit nga koha që zonja avokate Eda Mërkuri në prezencën e emisionit Stop i tha Gjush Nazmiu që kur ti prek të dora lek asaj, do t'i kthente edhe borxhin në vlerën 700.000 lek të vjetra. Do të telefonojmë Gjush Nazmiu dhe ta pyesim a i preku dora lek avokates apo jo. Alo? Gjush Nazmiu, si ja? Si ja, mrekulli e Zotit. O njeri fantastik. Gjushi, më dëgjo se nuk pata nevojë të prezantohem, se më njohe. Pyetja ime është, Gjushi, Eda Mërkurit, i ra ndonjë lek në dorë që të kthente borxhin prej 700.000 lekësh ty apo jo? Ajo, jo vetëm që s'ka kthyer që fare, po ka hapur një gjyq me mua, domethënë ti që më nxorën në Stop, më ke penguar biznesin. Ashtu ë? Lare, është të mërshme, ti e peve cila është. E pa shumë mirë, e pa një Shqipëri e tërë, Gjushe. Në atë zyrën avokatisë e qova, thoshte jam një shtetit nuk vinte, bëra një kërkesë këtu në prekurori që ta shpejton dhe këtë punë, se si e mbuloj atë e blokoj, tani kam zë një avokat, ta kërkoj me një avokat tani për në gjyqë. Kur të më zërë dora lekë, të më zërë dora lekë që të kemë punë edhe do t'ja aty. Zonja Eda Mërkuri, ndoshta është momenti që të kthesh borxhin e marr tek një i moshuar, për para se ti drejtohesh gjykatës për të kërkuar dëmshpërblim. Jo, more! Tani, nuk e di që ndodhë saj zonjës, po përgjësi kush është sistemi gjyqësor, po. Qa prekin e kthejnë lekë. Janë si kjo, mallkimi i midës, prekin lekë. Jo, qa i ndodhe kundër ta kam bështimin, po preku kjo, i ben gurë. Edhe lekët. Edhe leka. Po mi më ta, nga bi ishtë atinëse, nga bi gjagjit. Pra gjagjit, jo vetëm që s'ka marrë lekët, po që e ka përbadh me një padi, nga Ana Eda Mërkurit, avokatë, thot, që më kënë dhe kënë stopit i bua. Po prishe imajji. Dhe? Gjagjit i ka prishe imajji. I ka prishe imajji. Së mundet bre gjagjit edhe ata të dy në stopit më thonë mua, kur të më zhe dora lekë. Edhe prapsht të paska zhe dora lekë. Qa ndodhë me gjithë të jesëri dhe mbaron në këtë rast denoncimi, jo vetëm në emisionit tonë, për që ka emisionit në këtë vënd, gazetare, tjere, tjere, tek prokurorite rrethëve. Pra një moment që pa një avokate, notere, ministre, deputete, që të qovë, që ka marit borxhin nuk e la, brënda 5 ditëve njoftimin nga a i që ka dhonë borxhin një dyruar, ta la sepse është penale. Kse i lekët? Ta hapin qështje. Ta hapin qështje, mërdje, e kumëtot. Ta shi ka vajtë urejta mërkuri atje në gjykata prokurorie, kam pronuar pa din këto pa tjetë gjë. Le të vi gjagji si i pandehur, kupton? Po qa të thot gjagji? Qarë të thot ajo një, se mirë gjagji? I ke marrë 700.000 lekë që nga ka marrë, po kur t'ja japë, e kur t'më kërë dora lekë? Po që ka kolaja shumë? Po t'ju vinte gjagji ju 4 viteresh, po t'i hapnit pa di ju me të? Nga si erë në botë, kryetarit të prokurorisë e gjykatës Korç, i bëjthirit me japë 20 milion lekë borç, me kusht që t'ja kthej kur t'më zhej dora lekë. Dakor t'jeni? Kthejemi këmë vetje juj. Kjo është absurde, kjo është që të shmëndëri, kjo është një idiotësi, kjo është një turpshme. Se ka një mika t'je në prokuroria ku e qak. Kjo dhe një gjykatë, kjo është i gjagjit duhet marri avokatë. Kjo ka qëlluar shara në goshtë me Eda. Shara në goshtë të karenë. Kthej leka gjagjit se u bërë për turp, dhe këto gjyqërat pasaj, ajë që i zhëgojmë. Çështja e gjitha ka një interpretim juridik. Ndiqeni pak. Kemi rikthyer edhe një herë vëmendjen tek avokatja Eda Mërkuri, që në fakt i ka marrë një shumë rreth 700.000 lekë të vjetra, gjyqit ton Nazmiut. E nga ana tjetër, prokuroria apo gjykata nuk ka marrë asnjë lloj mase, pavarësisht që gjyqi është mashtruar nga zonja Mërkuri me profesion avokate. Cili është komenti juaj? Në qoftë se ne referohemi me kodit civil, moment që një person kërkon një detyrim mbas, atëherë pala debitore, që në rast konkret është avokatja, ka detyrimin që brenda 5 ditëve të marrë masa për kthimin e kësaj shume. Pra, ligjvënësi dhe në këtë rast e ka përcaktuar. Në rastin konkret, gjitha këto element përbëjnë vepër penale, sepse zonja në të gjithë deklaratat e saj nuk pranon të japin vlerën monetare zotërisë, referuar moshës, referuar edhe faktit që zonja ka një kohë të gjatë apo avokatja ka një kohë të gjatë që i ka marrë këto të mira monetare
nuk është dhe në vlerë e madhe për mos likuidim, pra ajo nuk shpreh vullnetin për të likuiduar dhe kjo përbën vepër penale të vjedhjes me anë mashtrimit dhe dënohet në kodin penal. Prokuroria e Korçës duhet të marrë masa, të hetojë rastin, të hetohet deklarata, nëse deklarata është e vërtetë dhe të gjitha veprimet dhe deklarimet e saj të dhëna para organeve të akuzës, nëse janë refuzuese, ajo duhet merret e pandehur për vepër penale të vjedhjes me anë mashtrimit. Zonja ka bërë një vepër penale, pavarësisht njohjeve që organi i akuzës mund të ketë me këtë zonjë, duhet ta hetoj dhe të marrë masa për vënien para përgjegjësisë penale. Minimalisht zotëria duhet që të likuidohet. Aq më tepër që zonja është me pamje që ja pranon borxhin, prezant xhaxhi aty. Po, po, jo më ka dhënë deklaratën. Po, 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 po ç'është më kjo punë kështu? Ja, ajo ka bërë ca llogari. Kanë dhe guximin e madh. Shikoj, i kap tu vjedh, më thonë një rasë konkret, por në përgjithësi i kap tu vjedh, i kap tu abuzu, erdhin dhe gjyqje, se ple prokuroria, se ka i mik, ka i shok, ajo. Ajo ka bërë ca llogari, po thonë, do ai të xhaxhin gjyq, do fitoj ca lek. Po do fitoj. Do shpërblim. Jo, shikoj për llogarit ajo. Një euro ka kërkuar. Do marri lekët e dëshit, i thotë xhaxhi. Na këto 700 të tua një herë. Po. Meriti. A, jemi në rregull bash? Bravo. Ashtu, të tërë të fituar. Po, bravo. Tolëm të tërë të fituar. Po, s'ka, kjo nuk ka kuturi me nere, sepse pas këti momenti bashkë me xhaxhin do t'jetë edhe gjithë trupa e emisionit stop. Sa i ka kërkuar kjo një euro? Një euro. Ti ja punë, kthej lekët. Eo dhe ti tash. Jo. Më falë. Jo. Një sekund. Ja, 10 euro. Jo, një sekund. Ti ja punë, kthej lekët. Një sekund, se kupton thelbin. Çështja është për te 100 apo 10-ës. Ajo do të kryoj kasësin që shikon, unë isha në të drejt fitova. Ka gjë. Por jo. Ja bëjmë gjithë. Na. Por i ka bërë sapet pa anxhinë. Eda, se deshtash kjo, që i ka mërkuri. Harroje se ti do kesh fatin të vish në sallë gjyqi për të përballur me këtë padi, se kanë faj ata që ta kanë pranuar, po. Nesër avazi dhe me këta që shohin që pas ke marr lek borxh, ç'do bësh, do hedhësh në gjyqi atë. E më ndaj ai dhe. E më mirë ja bësh. Dash ka lekët vet ai. Oj kjo punë. Në Korçë bën vaki kjo. Mas i vend tjetër të botës. Ti japësh lekët për ta ndihmuar në një moment vështirë, çfarë do të ketë pas? E ti thua kur më zej dorë lek. Sot historia ka treguar që në raste të tilla paralele kanë ndodhur dhe prishje imazhi me vërtet. Për ti Xhaxhi po të kishte 3-4 çuna ti. Po. Jo, ajo është prishje imazhi. Prishje imazhi edhe në punë dhe kështu figurativ. Në kuptimin që çat vet u llaj Xhaxhi. Po patjetër. Po, ti kanë në tokë të butë me Xhaxhin. Kanë jo. Natën e mirë në përshëndetje, shihemi nesër mbrëma. Nesër. E, hajt, le, bo. Goca, kur të keni kohë? Goca, kur them, shiko, e, stop, rini aty ku jeni. Po thash këtë, natën e mirë në përshëndetje, duhet qoni të vinin mes. Bo, mos e mlodhët. Dita e 67 dhe po jisoj. Hajde. E, natën e mirë në përshëndetje, shihemi nesër mbrëma. Pra, se ku pun. O, me da. Pa hajde, pra, ke veni uj, ku do kërceni? A do kërceni? Pa hajde. Natën e mirë dhe përshëndetje. Na falni për këto 25 minuta se janë të reja, sa të mësojnë. Me gjithë se erdi koha për që s'ka, jo, nuk. Triti! Lonza! Lonza! Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.